Jean-Paul Mongin është themelues dhe botues i botimeve Petit Platon. Kjo linjë botimesh i dedikohet historisë së filozofisë për lexuesit e rinj dhe që deri më sot ka botuar mbi 50 tituj, të cilët janë përkthyer në më shumë se 26 gjuhë të botës. Jean-Paul Mongin është diplomuar për filozofi në Universitetin Paris 4 të Sorbonës dhe ka kryer dhe shumë specializime e studime post-universitare në këtë fushë. Përpara se të përkushtohej plotësisht botimeve, ka punuar në sektor të ndryshëm, por gjithnjë të afërt me filozofinë dhe botimet. Libraria e tij në Paris është një qendër diskutimi dhe organizimi eventesh mbi librin, letërsinë e filozofinë. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ja ku jemi përsëri sonte me emisionin ton Kronikë Pambaruar. Dhe unë sonte kam një të ftuar shumë të veçantë, një zotëri që ka ardhur nga Franca dhe që quhet Jean-Paul Mongin, dhe që me të cilin do bëjmë një bisedë të gjatë dhe besoj interesante edhe për ju. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Shumë faleminderit që erdhët në studion tonë sonte. Unë ju falenderoj dhe jam i nderuar. Madje keni ardhur dhe drejt për drejt nga aeroporti dhe pa shkuar as në hotel. Por nga që nuk kemi shumë hapësirë për shkak të programit tuaj, u detyruam që t'ju merrnim kaq shpejt. Është hera e parë për ju në Shqipëri? Po, është hera e parë. Atëherë për ju është edhe një zbulim. Po, për mua është zbulim. Një herazi i trashëguar dhe letrar, sepse kur i thash në nostime se do të vija këtu, ajo më tha më njëherë se duhet të lexoja Prillin e thyrë të Ismail Kadares dhe unë fillova ta lexoj që në avion. Më vjen shumë mirë. Kadare ka shumë vjet që përkthehet në Francë, ndoshta që nga vitet 70. Po, njihet mirë tek ne. Traduit en France, il est très connu. Et alors, vous êtes un écrivain, vous êtes un éditeur? Ju jeni shkrimtar, botues, keni realizuar shumë gjëra në jetë, megjithse jeni dhe kaq i ri. Lexova se jeni marrë dhe me marketingun e shpërndarjes së librit. C'est-à-dire qu'après mes études de philosophie... Unë kam studiuar filozofi sepse me qënë se familja ime kishte një traditë të gjatë mosimdhënieje, unë doja të largohesha e të ndryshoja dhe atëherë zhyta në botën e marketingut. Ndërkohë, duke pasur edhe formimin tim filozofik, më lindi ideja të krijoja botimet Petit Platon. Avec ce projet d'édition des Petits Platons. Po, Petit Platon, që është një shpëbotuese apo jo? C'est une maison d'édition qui a plusieurs collections. Il y a cette collection qui est maintenant Po, sigurisht. Shtëpia botuese ka shumë kolana librash, si kjo kolan këtu, që është përkthyer kaq mirë nga shtëpia botuese Papyrus në Shqipëri. Por kemi edhe kolana të tjera librash filozofik për fëmijët. Pas forcément pour les enfants que l'on publie en France. Ne do t'i kthehemi përsëri librave, por do doja të dija, ju keni ardhur në Shqipëri në kuadrin e një programi të ambasadës franceze? Po, me ftesë të ambasadës, të botuesit dhe Institutit Francez të Kulturës, ky program i jep mundësinë të takoj lexues, gazetar, profesor të filozofisë, por edhe nxënës që mësojnë filozofinë e për të cilët këta libra janë të nevojshëm. Vous irez à nous expliquer mieux ça, mais je voudrais un peu parler de votre collection. Tani, mendoj të flasim pak më gjerë për librat që kemi këtu dhe që janë libra filozofie, por të përshtatur për të rinj dhe fëmijë, autor dhe filozof të famshëm të historisë njerëzore. En général, les auteurs fameux, les philosophes fameux de l'histoire humaine. Effectivement, en fait, ça a été un étonnement. Po, pikërisht, që më parë, kur nuk kisha ende fëmijë, habitesha që në Francë nuk ekzistonin libra për fëmijë, të cilët ndihmonin për të interpretuar vizionin e tyre të botës, pra, historinë e këtyre autorëve të mëdhenj të universit që janë filozofët. Nuk kishte libra mbi Platonin, mbi Aristotelin, mbi Descartin, as për Kantin dhe atëherë i bëja pyetje vetes se si mund t'i nxisim më të rinjt drejt filozofisë dhe historisë së saj, që të mund të kuptonin pyetjet që vetë të rinjt ngrejnë. Këto pyetje kanë mbi 2500 vjet që burrat dhe gratë i ngrejnë pa prerë. Mënyra më e lehtë për t'i larguar pak nga jeta e përditshme e çastit, nga ekranet me të cilët janë të lidhur, ishte, sipas meje, t'i bëjmë të futen në botën e historisë së mendimit. Që nga ky moment unë fillova të mendoj se si të krijoja këtë shtëpi botuese dhe për platformën botuese krejt të veçantë që do t'i jepja. Et c'est à partir de ce moment-là que j'ai commencé à travailler sur le projet des Petits Platons et sur la ligne éditoriale très particulière qui est celle de notre collection. De votre collection. Nous avons ici, voilà... Këtu kemi disa libra të kësaj kolane. Ja, ky është libri i parë që ju keni shkruar dhe që e keni filluar këtë kolanë.
Djalli I Zotit Descartes. Jo shumë e lehtë besoj me Descartes. C'est pas facile, hein, avec Descartes, non, je crois. Oui, alors en fait, c'est l'adaptation d'un texte très connu de Descartes. Jo, është në fakt përshtatja e një teksti të njohur të Descartesit e që quhet Meditime metafizike. Është absolutisht një tekst themelor për filozofinë moderne, ku Descartes propozon të zbulojë të vërtetën parsorë, sigurinë parsorë, që këndej del ideja e një djallit fuqishëm e një gjeniu të së keqes, I cili e përdor fuqinë e tij për të deformuar gjithçka. Dhe Descartes vjen në përfundim se ndoshta jeta është veç një ëndër, që edhe unë që ju flas nuk ekzistoj, ndoshta edhe vetë gabohem në gjithçka. Por si mund ta zbulojmë këtë? Atëherë shpikja e këtij gjeniu të së keqes e ndihmon të gjejë të vërtetën e parë që është shprehja e tij e famshme. Unë mendoj, prandaj ekzistoj. Atëherë, duke treguar më thjesht historinë e këtij djalli, e bëjmë më të lehtë për fëmijët të kuptojnë këtë mendim. Le cogito devient absolument lumineux pour les enfants. Pour les enfants, et ça vraiment. Shoh edhe shumë të bukur këtë ilustrim të librit. Du livre, hein, alors, effectivement, c'est une particularité aussi de la collection. Kjo është një veçori tjetër e kolanës që përfaqëson për secilin universin e tij filozofik, në koherencën dhe veçanësinë e tij. Por çdo libër kam zgjedhur një ilustrues të ndryshëm, sepse çdo ilustrues ka stilin e vet, që duhet t'i bëjë hon stilit të vizionit të botës së filozofit, ta mishërojë atë. Au style de la vision du monde du philosophe, et ça permet comme ça une incarnation de cette vision du monde du philosophe. Par exemple, ici nous avons la confession. Tu kemi rrëfimin e Shën Agustinit, mjaft I vështirë gjithashtu. Dhe keni edhe një ilustrim të ndryshëm. Et ici, c'est une autre design, une illustration. C'est une autre illustratrice. Alors là, c'est une illustratrice, effectivement, pour ce livre qui est l'adaptation des livres 1 à 9 des Confessions, donc qui retrace. Është bërë me qëllim që të ndjek biografinë shpirtërore të Shën Agustinit, I cili duke treguar rininë e tij të turbull, u drejtohet drejt për drejt të rinjve. Është një kërkim I së vërtetës brenda për brenda tij që nuk I qetësohet lehtë. Për këtë arsye, unë ftova një ilustruese, e cila të shprehte me anë të skicës universin e Shën Agustinit. Le texte qui avait été adapté. Et quand vous avez relationné avec les Si kanë reaguar të rinjt pasi kanë lexuar këto libra? Arrin t'i kuptojnë mirë? Comment ils les comprennent? Alors, on a des réactions qui sont très diverses, mais Tashmë bëhen 10 vjet që ekziston kjo kolan dhe për kënaqësinë time të madhe ka ecur shumë mirë. Tek ne vinë fëmijë të vegjël, 10, 11 vjeç, që duan të lexojnë këto libra. Ata vinë në ateljet që ne organizojmë në librarin ton dhe na thonë: "Oh, e adhurova Sokratin, mezi pres të bëj lëndën e filozofisë në klasën e fundit." attendu de découvrir la philosophie en classe terminale. Ja ku e kemi dhe Sokratin këtu. Vous l'avez ici. C'est l'amour divin. Voilà, que j'ai renoncé à faire une carrière d'économiste ou d'ingénieur et je suis parti dans Po, des aty, études de dhe philosophie. për mua, si njeri që refuzova të bëhesha ekonomist apo inxhinier që ndoqa filozofin, gëzohem që mund të hap këtë mundësi për të rinjt, që ata të studiojnë historinë e njerëzimit. Et de leur montrer combien tout cela a de la valeur, y compris à l'heure actuelle. Mais je suis sûre que Besoj se ju konsultoni dhe me ekspertë rreth artimit të këtyre librave. avec des experts aussi. Oui, Vous... alors effectivement, l'exigence première de la collection, c'était une grande fidélité par Po, rapport à la patjetër. vision du monde Kriteri de I l'auteur parë I qui hartimit të kësaj Donc, moi, kolane j'ai écrit ici ishte ce besnikëria livre ndaj de vizionit për sur les botën e auteurs qui filozofit connaissaient moins mal, të caktuar et që do të évidemment, trajtohej në j'ai çdo pas une libër. exhaustive Unë vetë kam de shkruar l'histoire de la 6 apo 7 philosophie. libra të Et kësaj donc, pour kolane, chaque auteur, se ishin autorë që I je suis njihja allé më mirë, chercher por un sigurisht që nuk kam spécialiste, njohuri en aq të gjerë të gjithë historisë së filozofisë. Për këtë arsye, për çdo autor kam kërkuar në Francë apo edhe në vende të tjera nga një specialist të filozofit që do të paraqitja. Për shembull, për librin mbi Kierkegaardin, kemi një prej specialistëve më të njohur danez për këtë filozof. Për librin mbi Paul Ricoerin, ftova themeluesin e fondit Paul Ricoeur, pra të bibliotekës kushtuar mendimit Paul Ricoeurit. Për Karl Marxin, një nga specialistët e njohur të mendimit të tij për Sorbonne, janë filozofë që shkruajnë mbi filozofët, por që shkruajnë edhe me talent letrar, që arrin të shkruajnë libra të mirë për fëmijët, sepse librat për fëmijët, qofshin për filozofinë, duhet të transmetojnë edhe dëshirën për të lexuar një libër të bukur. Nëse libri është I mërzitshëm dhe nuk përçon kënaqësi të lexuari, puna jon dëmtohet dhe nuk ka vlerë. Une expérience de la jouissance de l'entendement. Donc si nos livres étaient ennuyeux et qui ne transmettaient Oui, pas cette jouissance de c'est l'entendement, vrai. alors on aurait Oui. complètement raté notre pari. Oui, ici nous avons aussi des autres auteurs que... Po, siç thatë, ja ku kemi dhe autorë të tjerë që I kanë shkruar librat. Oui. Qui ont Voilà, écrit, donc en fait, il s'agit toujours de professeurs de philosophie, de docteurs en Toujours. philosophie,
Po, si e përmenda edhe më lart jam profesore doktor filozofie. Ja, ju keni në dorë librin mbi Lao Tse, që e ka shkruar një kinezologe e re gjermane, që ka ditur të shkruaj në një mënyrë shumë poetike të mrekullueshme për këtë filozof kinez. Më pas, është edhe ilustruesi që diti të vërë në jetë vizionin e universitetit të këtij filozofi, që në fillim, ideja ime ishte një histori piktakimi i Sokratit me Platonin, pastaj Platonit me Aristotelin dhe pastaj dal nga dal deri tek filozofët e sotëm. C'est qu'une histoire de rencontre. C'est la rencontre de Socrate avec Platon, et puis ensuite de Platon avec Aristote, et puis de proche en proche jusqu'aux philosophes d'aujourd'hui. Pra, ja ku kemi Lao Tsen, se ju me sa shoh nuk jeni mbështetur vetëm në botën perëndimore të filozofisë, por e keni dhe zgjeruar. Non, alors, on a des projets sur Averroès, par exemple, on a des projets sur Maïmonide. Je serais très heureux de faire un livre sur Ibn Arabi, par exemple. Pa dyshim. Kemi projekte për Averroesin, për Maimonidin, po përgatisim një libër për Ibn Arabin, për shembull, edhe për disa filozofë perëndimor, por të traditës amerikane. Duke qenë se unë jam francez dhe kam studiuar filozofinë në një universitet francez, kuptohet se njoh më mirë traditën filozofike perëndimore, por kjo nuk e kufizon kolanën. Për shembull, ne kemi një libër shumë të bukur mbi Dostojevskin, sepse siç e dini, në Rusi letërsia e gëlltiti filozofinë dhe prandaj u mendua se ka një prezencë të thellë të mendimit filozofik në veprën e tij. Na I hap vet filozofia këto horizonte. Comme Dostoïevski, donc on s'ouvre aussi à d'autres horizons que la philosophie stricto sensu. Ah, c'est très intéressant ça. Shumë interesante kjo. Këtu kemi edhe Diogenin me sa shoh. Diogène, alors oui, le Diogène, si je devais recommander à nos téléspectateurs un livre pour commencer dans la collection, je recommanderais peut-être la lecture de Diogène, l'homme-chien, parce que Diogène, comme vous savez, c'est un philosophe qui n'a rien écrit. Po të mundem të rekomandoj teleshikuesve se me kë mund të fillojnë të lexojnë kolanën tonë, do të rekomandoja Diogenin. Siç e dini, Diogeni është një filozof që nuk ka shkruar asgjë. E gjithë filozofia e tij është vetë jeta e tij. Ishte jeta një lypsi që njohu dhe Sokratin, e që ishte një dishepulli I tij. Diogeni thoshte se donte të ishte edhe më lirë se mbreti. Pra, duhet jetonte I lirë si një qen. Ai hante në plehra, flinte në tokë dhe kur binte të borë dinte si ta përballonte të ftohtin. Du refus ou de l'acceptation des hommes. Et finalement, on voit Diogène qui est en train de lézarder un jour et qui reçoit la visite d'Alexandre le Grand, le plus grand roi de l'époque. Një ditë takohet edhe me Aleksandrin e Madh, më të madhin e epokës së tij. Dhe Aleksandri I Madh I thot: "Diogjen, çfarë mund të bëj për ty?" Diogeni I shtrirë për dhe I thot: "Hapu pak se më zure diellin." Askush nuk I përgjigjej dot kështu Aleksandrit të Madh, por Diogeni mundej, sepse ai ishte tashmë njeriu më I lirë. Et un enfant qui lit ça, bon, alors évidemment c'est un récit qui est formidable, qui est truculent, qui est amusant, mais ça peut l'aider à se poser des questions par rapport à ce qu'il possède. Ishte tashmë ikona lirisë dhe për një fëmijë që lexon këtë, është diçka mrekullueshme dhe argëtuese. I zhvillon dhe idenë mbi atë që ket ti në dorë, se kush mund të ketë në dorë, por edhe të mos jesh skllav I mbretit. Manger dans sa main, et finalement il s'est dit, mais c'est bien suffisant pour pouvoir être un homme. Oui, c'est très même symbolique ça. Është dhe shumë simbolike. Ja dhe libri Sokrati I dashuruar. Ah oui, alors, dans la série, effectivement, il y a plusieurs titres sur Socrate, parce que mon ambition, c'est d'avoir à terme à peu près toute l'histoire de la philosophie, peut-être 70, 80 ou 100 titres, donc depuis les présocratiques jusqu'aux contemporains. Në serin ton ka disa titull mbi Sokratin. Ambicia ime ka qenë që të mund të përshkruaj të gjithë historinë e filozofisë, pra që nga koha e Sokratit e deri te bashkohorët, por në thelb të filozofisë ka një moment themeltar që është momenti I platonizmit, mbi veprën e të cilit, si thuhet shpesh, është mbështetur e gjithë vepra e mëtejshme e filozofëve. Të gjitha veprat e mëtejshme filozofike, sado platoniste ose jo të jenë, janë ndërtuar në mënyrë embrionale nga vepra e Platonit. Pra, për të shpalosur të gjithë historinë e filozofisë, duhet treguar gjithçka nga Platoni. Unë kam përshtatur të gjitha dialogjet e Platonit. Këtu keni vdekjen hynorët e Sokratit, që krijon përshtypjen e apologjisë së Sokratit, ndërsa libri tjetër, Sokrati I dashuruar, flet për pyetjen e përhershme, përse duam, kur flitet për mitin e androgjenit të Aristofanit dhe për dialogun ku Sokrati tregon se dashuria na shpihet tek dashuria e madhe për të tjerët, për shpirtrat e bukur, për idetë e bukura deri tek e mira, si ide kryesore. Se si dashuria është themeli që na lejon të ecim përpara në kërkimin filozofik. Se filozofia nuk mund të jetë një përvojë dashurie. Ajo është dashuria për dijen, për Platonin është të dish si të duash. Këtë unë dëshiroj të mësoj fëmijëve. Ne peut être qu'une expérience d'amour, c'est-à-dire qu'on dit souvent que la philosophie c'est l'amour de la sagesse, mais pour Platon, quand on le lit dans le banquet, c'est avant tout la sagesse d'aimer. Et c'est quelque chose que je voulais dire aux enfants. Oui, mais
Kjo ishte një ide geniale juaja për fëmijët dhe të rinj që ta kuptojnë filozofinë në një mënyrë më të natyrshme e më të thjeshtë. Plus simple, disons. Oui, parce qu'on a longtemps peint, pour citer un auteur que vous reconnaîtrez, la philosophie sous des dehors très ombrageux, très austères, très théoriques. Alors, la première chose, c'est que la philosophie, Po, sepse filozofia nga larg duket e zymt, e rrept, tepër teorike. Por, pikë së pari, duhet thonë se asgjë më konkrete nuk ka se sa filozofia. Për shembull, ju keni një gjethe në dorë dhe mund të bëni me vete pyetjen, përse në të gjithë Shqipërinë nuk ka një gjethe tjetër si kjo. Dhe duke nisur nga principi i arsyes së mjaftueshme, e mëtej, nis një reflektim i tërë filozofik mbi natyrën. À l'idée que la nature ne produit pas des indiscernables, il y a toute une réflexion philosophique sur ce qu'est la nature. Donc on peut faire de la philosophie à partir d'absolument tout. Il n'y a pas de thème philosophique, il n'y a pas de thème non philosophique. Mund të filozofojmë duke u nisur nga gjithçka. Nuk ka tema filozofike dhe jo filozofike. Shkollat e para të filozofisë janë shkolla tepër praktike. Bëhej art, mësohej mënyra e ushqyerit, praktika shpirtërore të tjera. Që nga mesjeta e këndej pati një përthithje të filozofisë nga ana e universiteteve nëpërmjet skolastikës dhe pati një periudhë deri vonë që filozofia u duk një diskutim tepër i rrept dhe teorik. E gjithë përpjekja në këtë kolanën time është të jap idenë se nuk ka asgjë më konkrete në jetë se sa filozofia. Le propos de ma collection, c'est de montrer qu'il n'en est rien et qu'au contraire, il n'y a rien de plus près de la vie que la philosophie. Que la philosophie. Ja dhe Epikuri, ja dhe misteret e Heraklitit, ky ilustrimi këtu më pëlqen shumë. Oui, alors le titre sur Héraclite est un peu particulier dans la collection puisque d'Héraclite, de la pensée héraclitienne, comme vous savez, il ne reste que des fragments. Donc autant on peut, quand on aborde Descartes par exemple, se poser la question, est-ce que j'ai présenté les méditations métaphysiques? Titulli i Heraklitit është pak i veçantë. Siç e dini nga mendimi i Heraklitit, na ka mbetur vetëm disa fragmente. Kur po botohej Descarti, pyetesha a arria ti paraqisja mendimet metafizike konform mendimit kartezian, ndërsa me Heraklitin duhet të mbështeteshim mbi misteret. Et c'est finalement une sorte de récit initiatique qui a été produit, qui nous fait percevoir quelques-unes des intuitions, des grandes intuitions. Pra, këtu ka një përmas pak më krijuese nga ana jonë, që na bën të perceptojmë mendimet që gjejmë në fragmentet e Heraklitit. Për shembull, idenë se nuk mund të lahemi dy herë në të njëjtin lum ose që asgjë nuk ekziston pa të kundërtën e saj, që jeta është një kalim i vazhdueshëm nga jeta e shëndetshme tek sëmundja, nga paqja në luftë, që lidhen edhe me mendimin aziatik, që në atë periudhë ishte bashkohor. Në këtë libër mund të ecet paksa jashtë kanoneve të filozofisë. Voilà, on a essayé de le scruter dans ce livre un peu comme une excursion en dehors des parcours canoniques de la philosophie. De la philosophie. J'ai vu, j'ai cherché un peu à l'internet. Para se t'ju ftoja, kërkova pak në internet për ju, dihet kjo është normale, dhe pash se jeni angazhuar dhe në emisionet e France 5-s, që quhen Le Maternelle. Les émissions de France 5, Les Maternelles. Oui, alors en fait, c'est sur cette collection-là. Sur les collections. C'est-à-dire que au départ, moi j'avais vraiment un projet éditorial qui était ce projet. Po, në fillim kisha projektin tim editorial, pra që t'i tregoja historinë e filozofisë fëmijëve. Këta libra që në javën e parë të 2010-s, kur i filluam, ecën në dy drejtime. I pari ishte përkthimi në gjuhët e tjera. Nuk më kishte shkuar mendja sepse nuk kisha ndonjë botues i madh që librat që botoja do të përktheheshin në gjuhë tjetër. Por në sallonin e parë të librit ku ne i paraqitëm librat, erdhi menjëherë një botues portugez që i krijoi e që tha se i pëlqenin shumë. Dhe unë i thash, merri të gjitha, përkthej, patjetër. Por tani, një pjesë e madhe e punës time me shtëpinë botuese është të prezantoj kolanën e librave mbi filozofinë në vendet e tjera ku është përkthyer. Du coup, effectivement, aujourd'hui, l'activité des petits Platons, pour une grande part, et une grande part de mon activité, c'est d'aller présenter cette collection dans tous les pays du monde. Në sa gjuhë janë përkthyer? Donc, ils sont traduits dans 26 langues. 26 Oui, langues. je suis en train de les faire traduire en latin et en grec ancien pour que des professeurs de lettres classiques puissent aussi les proposer à leur C'est un grand succès, Në 26 gjuhë. Po. Dhe tani kam ndërmend që të përkthehen në greqishten e vjetër dhe në latinisht që të i përdorin profesorët e gjuhëve klasike. Meqense ka shumë vende që flasin të njëjtën gjuhë, gjithnjë më shumë ka kërkesa dhe ndihem shumë krenar kur mendoj se fëmijët e vegjël në Shqipëri, në Kore, në Turqi, në Afrikë mund të njohin diçka nga historia e filozofisë dhe që ky mund të jetë një takim vendimtar në jetën e tyre. Por dhe që jetojnë në vende
ku unë nuk kam shkelur akoma. Drejtimi i dytë ishte organizimi i atelieve të filozofisë mbi këto libra në gjimnazet, licet, por edhe me nxënësit e klasave të fundit në shkollat elementare. Dhe kështu filluan diskutimet mbi këta libra në biblioteka, librari, në shkolla e kudo, po dhe në televizione, ja si ky këtu tek ju. Kështu filluan edhe seri tek emisioni Le Maternelle. Dans des écoles, dans des maisons de quartier, dans des médiathèques, dans des centres culturels, et pour des émissions de télévision comme celle que vous mentionniez, où on a fait une série d'ateliers philo. Ça a duré? Voilà, oui, ça a duré pendant une saison. Et alors moi j'en ai fait un certain nombre, mais quasiment tous les auteurs de la collection en ont fait un, deux ou trois. Donc il y a des très jolies conversations philosophiques. Po, zgjatën mjaft. Bëra unë një numër emisionesh, po dhe të gjitha autorët e tjerë të koleksionit. Pra dolën disa diskutime shumë të bukura filozofike, si për shembull me autorin e Diogenit, ku propozuat gatuhej ëmbëlsira e çmendur. Në të duhet të hidhej gjithçka që të dëshirohej. Por ana del një ëmbëlsirë e mirë? Jo, sepse liri nuk do të thotë të jesh i lirë të bësh çfarë të duash. Një autor tjetër që punoi për Rousseau bëri një shënditje shumë të bukur filozofike me fëmijët në një zonë ku Rousseau kishte kaluar vitet e fundit të jetës. Dhe doli një gjë shumë e bukur. Filmé pour la télévision, et puis il y a aussi tous les moments philosophiques merveilleux qu'on passe, qui ne sont pas filmés par la télévision, mais qui sont aussi souvent formidables. Oui, mais c'est très... Et vous pensez que, par exemple, la Pra, télévision... mendoni se televizioni mund të ndihmojë të shtojë dashurinë për librin? Emisione si ky juaj, absolutisht. Ju falenderoj. Si dhe Le Maternelle. Oui, puisque effectivement, des émissions qui permettent, alors je parle pas des petits platons, mais de découvrir un auteur, Po, sepse ndihmojnë të zbulohet një autor, të njihet një univers, ku mund të ofrohen ide të reja. Por më tepër ky është edhe roli thelbësor i televizionit. Në Francë më parë televizioni u perceptua si përcjellës shumë i rëndësishëm i kulturës. Për këtë arsye ka pasur spektakle klasike që shfaqeshin në televizione e programe të tjera të një niveli shumë të mirë. Më pas, edhe tek ne në Francë televisioni u bë ai që u bë. Qui était monté à la télévision, il y avait des programmes de très très grande qualité. Ensuite, la télévision est devenue ce qu'elle est devenue en France. Por që unë mendoj se është pak më mirë në këtë drejtim se sa në vendet e tjera. C'est-à-dire qu'il y a quand même eu une emprise de ce qu'on appelle l'entertainment, donc d'une espèce de consommation de télévision. Ka padyshima të pjesën e madhe të emisioneve argëtuese të konsumit, dhe na duhet të themi se i bën shumë konkurrencë leximit, sepse shohim që çdo vit statistikat tregojnë për ulje të leximit. Të rriturit në përgjithësi dhe të rinj, veçanti lexojnë gjithnjë më pak, se i rëmben ekrani. Tani kemi edhe internetin. Par les écrans en général, la télévision ayant eu une grande part là-dedans, mais maintenant évidemment il y a Internet, il y a les réseaux sociaux, etc. On va faire le tour de ce thème ici. Do t'i rikthehemi temës son pasi të kemi ndjekur një hapësirë publicitare. Très bien. On retourne à la studio. On est de nouveau ici. Ja, kur rikëthujem në studio, po flisnim për leximin, konkurrencën e televizionit, por edhe për të gjetur një mënyrë pozitive të ndikojmë tek lexuesit përmes tij. À travers la télévision. Oui, heureusement que tous les médias sont susceptibles d'un bon usage. Et la question éducative essentielle, c'est quel usage on fait de ces médias. Il ne s'agit pas de les interdire et de vouloir revivre comme on vivait au 19e siècle, bien entendu. Për fat të mirë, të gjitha mediat janë të ndjeshme për çështjet edukative dhe duan t'i trajtojnë se sot nuk mund të jetohet si dikur në shekullin e 19. Megjithatë, ka një numër statistikash që janë shqetësuese edhe në nivel global dhe jo thjesht për Francën, për Shqipërinë apo vetëm Europën. Për shembull, doli një anketim amerikan i kohëve të fundit që tregon se një gjysmore kohë ekspozimi para ekranit nga ana e fëmijëve e ulndjeshëm aftësinë e tyre për të kryer detyrat e shkollës. Që do të thotë se sapo fëmijët rrinë më shumë se gjysmore mbi smartfonat, tabletat, para kompjuterit apo para televizorit, ulet patjetër aftësia e tyre për shkollë. Dhe sipas anketës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, fëmijët që rrinë 4 deri në 5 orë para ekraneve kanë një rënje drastike të tmerrshme, jo vetëm të leximit, por edhe të përqendrimit, të empatisë, të socializimit e shumë dëme të tjera. Des problèmes d'empathie, des problèmes voilà, de mise en relation qui sont vraiment très très importants. On a fait aussi chez nous il y a un mois, je crois 2 mois. Edhe tek ne, më duket para 2 muajsh, u realizua një anketim i tillë në plan kombëtar dhe numri i njerëzve që nuk lexojnë doli tepër i lartë. Kemi dhe një debat se çfarë duhet bërë. C'est un débat maintenant qu'est-ce qu'on doit faire. Mais là, en fait, à mon sens, c'est même pas un débat. C'est-à-dire qu'il y a une mission de communication des pouvoirs publics, en France en tout cas, je ne connais pas la situation albanaise, mais en France, qui est de dire très explicitement à tous les parents... Për mua nuk duhet quajtur as debat.
Është një mision e një detyrë e pushtetit publik. E kam fjalën edhe për Francën, që t'u thotë prindërve hapur se ekranet janë shumë të rrezikshëm për fëmijët. Që do të thotë se kur i ekspozojnë fëmijët përpara ekranit, është njësoj si t'i japim një drogë, sepse i krijon varësi, i dëmton trurin dhe pengon të bëjë gjëra të tjera. Unë kam vetë 4 fëmijë dhe e di se sa e lehtë është t'i lesh ata para televizorit kur je shumë i zon, por ky qëndrim në ekran është një shkatërim i vërtet për ta. Nuk duhet ta bëjmë kurrë. Duhet të luftojmë, t'i bindim që mund të bëjnë gjëra të tjera të bukura, të lozin për jashta, të ndërtojnë sende me duart e tyre e shumë të tjera. Ekrani nuk është zgjidhje dhe ne duhet ta luftojmë. Aussi des belles choses, mais plutôt qui va jouer dehors, qui va jouer dehors, qui construisent des Lego. Il y a plein de choses, il y a plein de choses. Ça demande plus d'attention, c'est vrai des parents, mais la télévision, ça n'est pas une solution à long terme. Et puis, la deuxième chose, c'est que les parents ont un rôle essentiel dans la transmission. Së dyti, prindrit kanë një rol shumë të rëndësishëm për të zhvilluar tek fëmijët shijen e leximit. Gjëja më e mirë që prindrit mund të bëjnë për fëmijët e tyre, përveç se ti duan, është që t'u lexojnë atyre përralla. Përrallat që u lexojmë në mbrëmje fëmijëve, sikur edhe vetëm 10 minuta, ju ristrukturojnë pafundësisht imagjinatën, pa përmirësojnë mënyrën e të folurit, mësojnë të bëhen më të dashur dhe gjithë ajo botë që njohin nga përrallat humbetet deri në fund të jetës në zemër. Nuk mund të përfiturohet se sa i madh është roli vendimtar i prindërve në zhvillimin mendor të fëmijëve kur u lexojmë libra. Unë vetë bëj çmundem, duke propozuar librat më të mirë atyre. À leurs enfants quand ils les font lire et quand ils les aident à la lecture. Et voilà, moi je fais ce que je peux en proposant les meilleurs livres que je peux faire pour les parents. Unë jap këto libra prindërve, por duhet që ata t'i përdorin për të mirën e fëmijëve të tyre. Kur të arrijmë që të bindim prindërit që t'u ndikojnë leximin më shumë fëmijëve, edhe vetë shoqëria do të ndryshojë shumë. Ka një ndërgjegjësim për këtë çështje se ta zëm 10 vjet më parë. Oui, en fait, il y a quand même eu une accumulation d'études scientifiques qui ont fait émerger un consensus. C'est-à-dire que aujourd'hui, tout le monde a à peu près conscience que laisser son enfant de 3 ans... Ka një akumulim studime shkencore që kanë arritur një konsensus, që do të thotë se të gjithë e dim tashmë se të lësh një fëmijë 3 vjeç 2 orë para televizorit e dëmton atë. Më ndodh në Paris të shoh fëmijë në karrocë që në vend të ndjekin me sy qenin që kalon rrugës, zogjt, makinat, njerëzit. Shikojnë disa gjëra kotin në ekranin e një celulari të lidhur te njëri krah i karrocës 20 cm larg syve. Unë mbaj veten se nuk është e drejta ime, por po të isha mjek, psikolog apo specialist i shkencave komunikative, do t'u thoja atyre prindërve se po bëjnë diçka tepër kriminale ndaj fëmijëve të tyre, se po shkatrojnë trurin e tyre. Je dirais aux parents, mais c'est criminel ce que vous faites. Vous êtes en train de détruire le cerveau de votre enfant. Oui, j'ai vu même ici en Albanie cette méthode avec le téléphone à la poussette. Vraiment, c'est à pleurer ça. Oui, c'est terrible, oui. Mais en fait, c'est l'espace des sciences humaines, des idées, le monde des idées. E shohim dhe këtu këtë metodë me telefonin te karroca, por le të themi se hapësira e shkencave humane është zvogluar pak për shkak të zhvillimit ekonomik, të digitalizimit e tjera. Megjithatë, njerëzit luftojnë si ju që jepni këtë kontribut. Mais moi, je le vois pas vraiment comme une lutte parce que j'ai pas l'impression que j'ai des ennemis. Bien sûr, c'est sûr. On peut considérer qu'il y a un certain nombre d'outils Unë nuk do ta quaja luftë se duket sikur kam armiq. Unë përpiqem të përçoj idenë se leximi është një përvojë mrekullueshme, një kënaqësi e madhe, se mund të kesh shumë momente të lumtura në jetë, por lumturia kur zhytesh në një tekst filozofie është më e madhja. Të duket sikur nga ata filozofë të mëdhenj nuk do të kuptosh asgjë, por për një çast ndihen se ata hapen për ty dhe të japin një dritë madhe se ke hyrë papritmas, për shembull, në thellësi të mendimit të Hegelit. Unë nuk njoh përvojë kënaqësi më të madhe se kjo. Është gjëja më e fortë dhe më e bukur që mund të ofrosh. Pra, nuk them se do luftoj që veprat e vjetra të jetojnë akoma, por për t'i dhënë fëmijëve tanë gjërat më të mira që kanë nxjerrë njerëzimi. Au monde. Donc il ne s'agit pas de défendre notre petit précaré en disant on veut se battre pour que les vieilles œuvres vivent encore et pour notre héritage, etc. Non, il s'agit de proposer ce qu'on a de meilleur à donner aux enfants. Oui, et ça c'est très bon. Le të rikthehemi pak tek aktivitetet tuaja këtu, madje në gjithë rajonin e Ballkanit. Më duket që mbas Shqipërisë do të shkoni në Kosovë, në mos gaboj?
Po, pas disa takimeve këtu. Është programi i ambasadës? Po, do të shkoj edhe 2 ditë në Prishtinë, në Kosovë. Do të takoni mësues, profesor edhe fëmijë? Voilà, en fait, j'ai 3 types de rencontres. Il y a des rencontres de presse pour faire connaître la collection, qui sont organisées plutôt donc, par mon excellent éditeur de... Do të bëj 3 lloje takimesh. Do të ketë edhe takime me shtypin që të bëj të njohur këtë seri, këtë kolan, që këtu është realizuar nga një botues i shkëlqyer i papirusit. Do të ketë edhe takime me fëmijët, në licet dhe shkollat ku mësohet frëngjisht, por edhe ku jepet lënda filozofisë. Mësova me gëzim se filozofia jepet në arsimin e mesëm. Do të takohem edhe me profesorët e filozofisë për të diskutuar mbi praktikat e mësimdhënies së filozofisë për fëmijët. Pas viteve 70, në vende të ndryshme kanë dalë shumë gjëra të reja, ku është futur lënda e filozofisë në arsimin e mesëm. Franca është në një fazë eksperimentesh të ndryshme, sepse ka disa lloje të ndryshme praktikash filozofike. Për shembull, unë bëj historinë e filozofisë, por ka të tjerë që e shpjegojnë filozofinë përmes teatrit, përmes arteve plastike, me debate të ndryshme filozofike. Të gjitha këto e pasurojnë përfitimin e filozofisë dhe, për këtë arsye, është me vlerë, mendoj, t'ia paraqes mësuesve dhe profesorëve të filozofisë këto praktika të ndryshme, por edhe për të marrë mendimin e tyre për librat që botoj, në mënyrë që të përmirësojnë të ardhmen. Pour leur donner des idées et puis pour recueillir aussi leurs avis sur ces petits livres et sur la façon dont on peut faire de la philosophie en classe avec eux. Edhe për ju është një shkëmbim i vyer idesh pra. Oui, enfin, pour moi c'est toujours vraiment très riche dans tous les pays d'entendre des retours de praticiens de la philosophie avec Patjetër, për mua është pasurimi i madh të dëgjoj në vende të ndryshme atë që më tregojnë profesorët e filozofisë në praktikat e tyre, sepse ne, në Francë, si tradit jemi më shumë të fokusuar në histori akademike të filozofisë. Prandaj dhe unë krijova botimet Petit Platon. Në këto takime unë mësoj shumë dhe më shërbejnë për mëtej, për të pasuruar praktikat e mia. Shpesh, pasi jam kthyer në Francë, kam botuar librin tjetër me idetë që më kanë ardhur pas një udhëtimi të tillë me takime. Il y a des concepts, par exemple, de collection qui me sont venus, des idées de collection qui me sont venues à partir de mes rencontres avec des éditeurs étrangers ou avec des professeurs étrangers, oui. Parce que vous avez le but de continuer. Keni ndërmend të vazhdoni deri në një numër të saktuar të këtyre lloj botimesh? Oui, en fait, voilà, l'idée, comme je vous le disais, c'était donc pour cette collection-là, de raconter, peut-être pas toute l'histoire de la philosophie, parce que je n'y arriverai pas, mais d'arriver à raconter une grande partie de l'histoire de la philosophie. Donc, non Si ju thash, dua të jap një pjesë të madhe të historisë së filozofisë, sepse të gjithën është e pamundur. Jo vetëm autor shumë të njohur si Sokrati e Platoni, por edhe autor si për shembull Wittgensteini e të tjerë, për t'i dhënë fëmijëve kënaqësinë dhe të zbulimeve të vogla. Une fois que voilà, cette collection sera installée, on peut évidemment la décliner sur différents supports. On est en train de faire des audiolivres en France. Je serais très heureux qu'on puisse trouver un producteur qui se lance dans l'aventure d'une déclinaison sous forme de dessin animé pour toucher un plus large public. Pasi të mbaroj kolanën, mendoj do të drejtohem ndaj librave vizatimor dhe jam i lumtur që kam gjetur një producent në Francë që punon në këtë fushë, se kështu takoj një publik më të gjerë. Ka ende punë për më të vegjëlit. Kam një kolan që i dedikohet më të vegjëlve, ku kemi metodë tjetër. Është Platoni vetë që i shpjegon gjërat, kuptimin e fjalëve e të tjerë. Ja, është ky libri në ekran. Po, pra, që i nxit fëmijët e moshës 3-4 vjeçare të ngrejnë pyetje që mund të quhen filozofike. Më pas dhe projekte që dalin paralel rrugës, ta zëm si mund t'ja paraqesim autorët e mëdhenj të filozofisë një shtresë të rinj, më të rritur, që t'i ndihmojmë në rritjen e tyre personale dhe që mund të shtrohet kështu, si mund ta shohim botën me sytë e Nietzsches, apo të Spinozës, apo të Schopenhauerit. C'est quelque chose qui est intéressant. Comment est-ce que le fait de voir le monde avec les yeux de Nietzsche ou de Spinoza ou de Schopenhauer, Schopenhauer ce serait sinistre. Schopenhaueri është pak si shumë i rënd, por mund të ndihmojë të depërtosh në vetë jetën tënde personale. Pra ka shumë gjëra për të bërë. Enfin, de honorer une belle vie d'éditeur. Shumë e vërtet. Ju keni dhe librari në Paris, me sa di. Oui, en fait, c'est une librairie maison d'édition. Parce qu'à Paris, vous savez, au XVIIe siècle, quand Pascal et puis ses contradicteurs de Port-Royal
Po, në Paris kemi edhe librarin. Në shekullin e 18, botuesi i Paskalit ishte edhe shtypshkronjës e librar. Ai shtypte veprat e tij në obor të librarisë e pastaj shiste aty. Ne pak a shumë bëjmë të njëjtën gjë. Nuk i shtypim në obor të librarisë, por në zyra të vogla dhe i shesim te libraria pastaj. Aty bëjmë edhe ateliet me fëmijët. Kemi edhe shumë libra të tjerë për rinin. Është vërtet një hapësirë me libra e me të rinj, mjaft e gjallë. Où on a aussi des tas d'autres livres jeunesse d'éditeurs qu'on aime beaucoup, et c'est un espace qui est vraiment dédié à la jeunesse et à la Pra nuk është vetëm librari, sepse është edhe një vend për diskutime të hapura. C'est une sorte de showroom pour la maison d'édition, Po, një përzierje shtëpie botuese, librarie, e diskutimesh letrare. Është bukur e mjaft e lidhur me filozofinë. Është akademia jone vogël e Petit Platos. Petite académie. Académie de Petit Plateau. Oui, c'est vraiment extraordinaire tout ce que vous faites. Et je suis été fortunée de vous avoir ici. Është e jashtëzakonshme gjithçka që ju bëni dhe unë pata fat që ju mora në studio. Ju uroj shumë suksese, do t'i ndjek botimet e tjera në shqip tuaja që do të botojnë këtu ne dhe faleminderit për pranimin tuaj. Alors, merci beaucoup pour cette présence ici. Merci à vous infiniment de votre invitation. Unë ju falenderoj pafundësisht për ftesën dhe vëmendjen e shikuesve. Oui, et j'espère que vous serez bien dans ces jours-là. Ta kaloni mirë në Shqipëri, në sa qytete do shkoni, në Durrës, në Elbasan dhe Prishtinë. Prishtina. Udhëtim të mbar dhe të takojmë së shpejti. Et à bientôt. Mirupafshim.